nderuar Mysafir. Nuk e di që kanë një subjekt politik i cili ka kalu aq shumë sfida si ne për një kohë shumë të shkurt që ka qenë dy palë zgjedhje dhe një moment shumë i rëndë për Republikën e Kosovës. Pa ajo që ka është më rëndësi, është që sfidat vetëm na bëjnë më të fortë dhe që ndryshmëria atë jonë do të na arritë edhe më shumë. Dhe unë mund të them me shumë knaci që viti 2018 është viti i rritjes tonë. Kosova sot gjendet në një situatë jashtëzakonisht rëndë. E kemi një qeveri të papërgjegjshme. Ky vit, njëjtën kohë, do të jetë shumica e këtij viti do të jetë vit i rënd. Vit i rënd për shkak të gjykatës speciale, vit i rënd për shkak të nevojës afërsisë apo shpejtimit të procesit normalizimit të dialogut me Serbinë dhe vit i rënd sepse do të kalojmë edhe një palë zgjedhje tjera. Që duke shku prej ekstremit në ekstrem, në Kosovën tonë, të lirë dhe të pavarur, tashmë 10 vite, fëmijë, shtetë, ne po harojmë të jemi normal. Po harojmë të krijojmë një normalitet në shoqëri në të cilin ka nevojë të kemi shërbime normale, shërbime mesatare, të barabarta për të gjithë në arsim, në shëndetësi. Po harojmë se përderi sa, diku në botë, një makinë shkon në Mars, në Kosovë ne jemi të kufizuar dhe mbërthyer në 10.000 km katror, pa pas mundësi që nëse duam të shohim diçka pak më interesante në Budapest ose në Athinë, ne duhet të jemi në muaj të tërë të presim spari për aplikacionin me prap shansat gjysëm se a do të marrim vizën për të tunë të shtete. Për mua është një pikëllim i thellë si një aktiviste politike të dim se gjithë banorët të Republikës Kosovës, 1.7 milion ose 1.8 milion, marrin dhe bëjmë preokupim vizën e kryeministrit. Do të thotë, kreu i shtetit, kreu i qeverisë, ka të mohuar ose i mohohet ko pas kohë lëvizja për të përfaqësuar këta 1.7 milion njerëz. Krejt këtë situatë e kemi bërë së bashku. Pse e kemi bërë së bashku? Për arsye se Kosova sot nuk është në rrezik nga ata që nuk ja duan të mirën, por është në rrezik nga ata që janë inferiorë. Dhe ne këtu kërkojmë adetarët që duan të jenë krahas me ne të ndërtojnë shtetin. Do të lidhim koalicione dhe të bëjmë alianca me gjitha ato forca progresive politike në Kosovë, të cilat e duan Kosovën vend normal, vend të barabartë, vend me dinitet dhe me integritet për gjithë vendin, për gjithë popullatën. Jo vetëm privilegj, por sigurisht prej sa dy euroritni që merrni edhe përgjegjësi që nuk është e lehtë, gjithmonë kjo për të mirën e vendit tonë, sepse asnjëri prej jush dhe shumë kush prej nesh, e as më tej për të gjithë qytetarët e Kosovës, nuk dëshiron që Kosova të vardon të katëndiset se që përndodhë dhe aktualisht në qeverisin aktuali. Një subjekt politik i madhë është në ndihmis dhe jep krah gjithmonë edhe atyre që jenë fillimit atyre, pavarësisht që ka njerëz që kanë përvojë dhe intelektuale dhe profesionale. Ne duhet në lidhim vizioni përbashkët, ideja e përbashkët, qëllimi përbashkët, e mira e përbashkët që është zhvillimi i vendit tonë, rrujtja e partnerëve tonë. Unë që akum po për juve, për kunder sfidave edhe që i përmeni i lirit, ndërshë në disa të mirave dështimeve, e kum po një grupë për kushtumë. Po veçanërisht nuk besoj asnjëri prej juve dyshonin në energjinë që e keni, të fillu prej kryesuses që zbesoj që dyshon dikush në energjinë që e ka ajo. Besoj që ka ardhë koha që me bo atë që shumë prej neve vetë familje tonë në kanë mësu. Ajo që është që duhet me pas dignitet. Njëra me mirë me ecë për parë është mi majtë majt përgjes njerëzit të cilve ne delegojmë zonin tonë, votën tonë. Vërtet besojnë këtë vend dhe besojnë qytetarët e këti vendi, edhe nuk besoj që ka pas Kosova këto 10 vite dhe fundit. Ndoshta edhe prej pas luftës, moment më duhur që forcat pozitive me mbizotru.